E urreni dietën, por adhuroni çokollatën? A nuk do të ishte fantastike sikur të mund të binit në peshë duke ngrënë një çokollatë? Tani, me Slimis mund të keni trupin që dëshironi. Harroni dietat dhe ilaçet. Tani mund të humbisni peshë duke ngrënë një Slimis përpara një vakti. Do ju bëjë të ndiheni të ngopur, kështu ju do të hani më pak. Do t'ju ndihmojë edhe në ruajtjen e niveleve normale të kolesterolit, duke influencuar në përthithjen e yndyrnave. Sekreti i Slimis qëndron në përbërësin aktiv glukoman, që është një risi për rënien në peshë. Është kaq i efektshëm, saqë në Shtetet e Bashkuara është përzgjedhur si produkti më i ri dietik. Telefononi tani, që gjithçka të ndryshojë. Ka shijen dhe aromën e çokollatës së vërtetë. Është ëmbëlsira ime e preferuar. Unë marr gjithmonë përpara vaktit një të tillë, sidomos kur e di që kam një vakt të bollshëm me yndyrna dhe karbohidrate. Gjithmonë konsumoj shumë prej tyre. Përbërësi i fuqishëm i Slimis është komplet natyral dhe nuk ka një, por dy veprime dobësuese. Zgjerohet në stomak duke ndihmuar në prerjen e oreksit. Do të ndiheni të ngopur më shpejt, do të hani më pak dhe do të bini në peshë. Slimis ju ndihmon gjithashtu të mbani kolesterolin në nivele normale. Shikoni përbërësin kryesor të Slimis. Kur i shtojmë yndyrë dhe ujë, shikoni se si kundërvepron me yndyrën. Slimis ju largon mendjen nga ushqimi dhe ju vendos në rrugën e duhur për një jetë më të shëndetshme. Doni diçka që funksionon? Provoni Slimis sot dhe eliminoni natyralisht peshën e tepërt. Me vetëm 17 kalori dhe 0 gram sheqer, Slimis është zgjedhja më e mirë për t'u dobësuar. Edhe ata që vuajnë nga diabeti mund ta përdorin. Po, mirë e dëgjuat. Në tregtimin tonë ekskluziv në tregun shqiptar, ju do të përfitoni dyfishin e paketës origjinale që është shitur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo 30, por 60 Slimis. Mos e humbisni ofertën. Go for Slim. Slimis bëhet tani juaja për vetëm 3990 lekë, pa efekte anësore, krejtësisht natyrale. Slimis ju largon oreksin përpara ushqimeve me yndyrna. Përfitojeni tani paketën ekskluzive me 60 copë dhe pyesni agjentin tuaj për këshillim falas se si mund të humbisni edhe më tepër peshë me produktet Slimis.